Lëvizja socialiste për integrim në Durrës është shprehur sot nëpërmjet një postimi në faqen zyrtar në Facebook, se ka vonesa dhe mungesë transparence që po shoqërojnë procesin e rindërtimit në qytetin bregdetar. LSI i referohet rastit të dy shkollave nëntëvjeçare, përkatësisht ajo që Malmici dhe Pedrije Bebeziqi, të cilat duhet të kishin përfunduar. Sipas projektit, këto dy shkolla duhet të kishin përfunduar së ndërtuari brenda vitit që kaloi, dhe nxënësit duhet të ishin ulur në klasa. Në shkollën Pedrije Bebeziqi mungon tabela informuese e projektit, e cila është e detyrueshme sipas ligjit me numër 894 që mban datën 4/11/2015, kujton LSI në postimin e saj. Sipas partisë opozitare, vonesa dhe mungesa e transparencës është duke shoqëruar procesin e rindërtimit në Durrës pas tërmetit shkatërimtar të 26 nëntorit të vitit të kaluar. Vonesa, mungesë transparence, ka ende kaos e papërgjegjshmëri me rindërtimin, sidomos me pallatet e dëmtuara prej të cilave asnjë nuk është ndërtuar dhe 8000 banorë që në këtë ditë të ftohta po kalojnë dimrin e dytë në çatra dhe kontener, shkruan LSI. Kjo parti në fund të postimit bën thirrje që në zgjedhje të jepet fund kësaj qeverie të papërgjegjshme. Më 25 prill, të gjithë së bashku për një qeveri të përgjegjshme, transparente dhe në shërbim të banorëve të Durrësit, shkruan LSI.